njëri që s'njef doktoresh Mirën, doktoresh Fabianën, doktoresh Lumin, doktoresh Lirin, doktoresh Tushën, doktor Bajtimin, doktor Bujarin, po e po kërë bëdhe ti si politikë. Unë ju falenderoj për të kafe njësore. U deshë pandemija ndoshta që në shoqërin ton të kthehet vlerësimi maksimal për profesionin e mjekëve. Sepse gjithmonë njerëzit kur janë hall referohen tek mjeku. Por në gjithë këto vite ka pasur ngritur një lloj perceptimi, një lloj kështu sulmi nga ndaj mjekëve, që s'është pak i vërtetë. Mjekët në Shqipëri bëjnë një punë të shkëlqyer, natyrshëm që ka një diferencë të pagës mes pagës e një mjeku në Shqipëri dhe një mjeku në Gjermani apo në vende tjera. Dhe unë jam shumë krenar sot që të them që paga një mjeku sot në Shqipëri me rritjen e fundit ka shkuar rreth 1000 euro ofërsisht. 1000 është minimumi specialistës sepse bëjnë roje, bëjnë. Po. Pra, dhe po të krahasojmë ku ishim, jemi goxha mirë. Askush nuk e besonte dhe ju më konfirmonin vitin 2013 që një mjek bazë në një spital të Elbasanit dhe kishte pagën 1000 euro. Apo? Nuk besoj. Ju keni dalë në 2011, sa ishte paga juaj si mjeke në vitin 2011? Ishte 400 ose 5000 lekë. 5000 lekë. Po bënim dhe roje që bënim. Po 410 ka shumë. Po me roje shkoje 600-700. Po bënim një prologaritje dje me në kuadër të programit ton dhe është një rritje goxha e mirë, edhe pse ju tashmë jeni në pension dhe nuk ju prek kjo pjesë. Ndoshta është momenti që edhe kur bëhet fjalë të pensionet ne do të kemi bërë diçka të mirë, mendoj unë. Me të drejtën, takimin që organizuam sot, kur na kanë shumë edhe ne quajmë si vlerësime, se sa do që je pensionist dhe fillon vitin në shtëpi, me të kur ty të kujtojnë, e vlerëson shumë atë që bëhet. Dhe ashtu si ta doktoresha dhe sa tika kemi punuar në vite shumë të shtira, vitet 90 dhe deri në vitet, ka qënë vitet më të shtira, të në pediatri dhe dritë e lambë elektrike nuk kishte. Ku vini prindri dhe thoshin që po si s'kemi drita juve, ose ti keshin dritat me një orë, me dy orë, ku ne keshin këmi më rëndë në serume. Me të po ta krasoj me ato, është një ndryshimi rëjësishëm që është bërë. Dhe ajo që nga përqenë më tepër, në këto vitet që juve e qeverisi, është sepse çdo gjë e ndërtuar, më thënë, ajo që ndërtohet, ndërtohet tamam. Do me thënë, jo të ketë mangësira, e kupton si ta doktoresha për shumë për kirurgjim. Kjo nga përqenë shumë, do me thënë, si që do urgenca, si thonë ju për qëllë shënërtore, se ndikim nga televizorën. Në rrasë e ka punë të mirë që është bërë në spitali, është bërë spitali ish kirurgjia e vjetër, spitali urgencës, edhe funksional. Sa i përketës i ndryshimeve që ka bo qeveria, jam dakord, më thonë që qytetet, i ktheu qytetet dhe ato qyteza që ishin, që vetëm qytetës mund të thoshe Prensit apo Belqit apo ndojnë qytetet tjetër, Gramshit, vërtet u kthyen në qendra urbane shumë të mirë. Besoj që do vazhdoj edhe në qendrat rurale kjo trend. Me gjitha të, thëm që punë të mire janë bërë. A ka vënd për të korriguar? Sigurisht. Më vjen mirë që u thirën gjithë mjekët pensionistë. Do isha të dakord me atë propozimi që bët juve që vetëm mjeku nuk dilë pension asin. Në gjithë botën mjekët i majnë kur i do qefi mjeku të dilë në pension. Që që ndoshta duhet para i ligji për sa i përket moshën e këtyre mjekëve. Unë për vetën time jam e knaqur, atë jam cërrik, punaj, kam bëj gati 10 roje në muaj, kush ka për zëvëndësu se do roje e marrun, jam bërë si e shpisë atje.
edhe inshallah më mbaj në ca kohë, tu të rrisë, kam gjetë paqë me ato, me atë kolektiv, janë kolektiv shumë i mirë. Ne duhet të kemi fat në Elbasan, që kemi një ekip mjekësh të cilët vetëm mosha i kanë nxjerrë në pension, po jo aftësia vetë. Aftësinë kanë këta, ai atje se atë kam e njoh më shumë, ai ta bën një operacion me shumë suksese, por gjithë ju këtu. Jam i edhe i emocionuar nga fjalët këtu, ti them sinqerisht. Gjithmonë mendon që njerëzit kur dalin në pension duan që e themi të krijojnë sa më shumë kohë për familjen, për të marrë me gjithçka që nuk kam, por kur shoh që ju në pension doni që të vazhdoni të kontribuoni në dobi të shëndetit publik të banorëve të Elbasanit, kjo është gjë që na jep ne që kemi detyrën dhe fatin që të kemi një mënyrë tjetër shërbimi ndaj njerëzve, atë të përfaqësimit. Them që ne duhet të ta rimendojmë marrëdhënien me mjekët pas plotësimit të moshës pensionale.